Përshëndetje. Kryeministri Rama kalon porositë të veçantë gjatë ditëve të sotme, për sa i përket përballimit të krizës energjetike në Republikën e Kosovës gjatë datës 31 dhjetor dhe 1 janar. Këtu në Ministrinë e Infrastrukturës dhe të Energjisë kemi angazhuar të gjitha burimet njerëzore, specialistët tanë, së bashku me specialistët e korporatës elektroenergjetike për të gjetur një zgjidhje dhe për të furnizuar Kosovën në këto ditë shumë të rëndësishme. Kështu që pas një dakordësie që kemi pasur me drejtuesit e korporatës elektroenergjetike kosovare, kemi arritur që të sigurojmë 3600 megavatorë për datën 31 dhjetor dhe 4080 megavatorë për datën 1 janar, në total 7680 megavatorë, të cilat do të jepen në formën e depozitimit. Pra, pa asnjë efekt financiar për Republikën e Kosovës, duke kërkuar që t'i rikthehen Republikës Shqipërisë gjatë sezonit veror, kur kushtet tona hidrike fillojnë të bëhen të vështira, kështu që kjo depozit që do të dorëzohet brenda këtij muaji në Republikën e Kosovës, do kërkojmë të na rikthehet gjatë sinës së verës, pra nga muaji qershor deri në muajin shtator. Kam komunikuar gjithashtu edhe me kolegen time, Ministren e Energjisë në Kosovë, e cila sot ka qenë në parlament pikërisht për një debat mbi energjinë. Kriza energjetike ka prekur të gjithë botën, çmimet e larta të gazit tashmë, por dhe të burimeve të rinovueshme, kanë sjellë që shtetet të marrin vendime të rëndësishme për rritjen e çmimit, si të abonentëve ashtu edhe të konsumit bizneseve për sa i përket energjisë elektrike. Por kjo nuk ka ndodhur në Shqipëri, pasi qeveria shqiptare ka ndërmarrë një vendim shumë të rëndësishëm për të mbrojtur të gjithë brezin e abonentëve familjar dhe të bizneseve të vogla. Në ditët në vazhdim, ne do të kemi mundësi për të folur më gjërë edhe për abonentët të cilët janë të lidhur në rrjetin e tensionit të mesëm, pasi, ashtu si që ju jeni ndjeni, ka një kuadër ligjor që i detyron që të dalin tregun e lirë, por sigurisht në këto kushte kaq të vështira, kur çmimi i megavatorit ka arritur në nivele të paperceptueshme deri në sot, qeveria shqiptare po analizon dhe po merr masat e duhura edhe për këtë target group. Megjithatë, sot fokusohemi te Kosova, është kënaqësi për ne dhe është detyrë mbi të gjitha që t'i ofrojmë vëllezërve tanë në Kosovë mundësinë për të pasur në mënyrë të pandërprerë shërbim energjetik gjatë dy ditëve të rëndësishme të vitit të ri për shqiptarët, siç është data 31 dhe 1. Me porositë të veçantë kryeministrit, kjo detyrë është marrë shumë seriozisht nga ne dhe ne angazhohemi që përveç të gjithë ndihmës që t'i japim Kosovës, do të ofrojmë shërbim pandërprerë në çdo skaj të Shqipërisë. Unë ju falenderoj për vëmendjen dhe ju uroj festa të mbarë.